Me gjithë besimin e përhapur se grat jetojnë më gjatë se burrat, një përqindje konsiderueshme e burrave ka një probabilitet shumë më të lartë për të mbijetuar se grat, gjë që kryesisht ka të bëjë me burrat e martuar dhe ata me arsim të lartë. Sipas kërkimeve të reja shkencore ndërkombëtare, dallimet në favor të grave në jetgjatësinë mes gjinive tregojnë se në fakt një pjesë e konsiderueshme e meshkujve, në varësi të kontinentit dhe periudhës kohore, jetojnë më gjatë se femrat. Studiuesit nga Danimarka ekzaminuan të dhënat mbi jetgjatësinë e burrave dhe grave në 199 vende për pothuajse 200 vjet. Ata arritën në përfundimin se burrat kanë një probabilitet më të lartë për të mbijetuar sesa grat, veçanërisht ata që janë të martuar ose kanë një diplomë. Ekspertët thanë se burrat që kanë nivele të ulta arsimore dhe nuk janë të martuar, kanë një shans veçanërisht të ulët për të mbijetuar sesa grat. Sigurisht, jetgjatësia ndikohet nga një mori gjerash, duke përfshirë faktorët mjedisor, biologjik dhe të sjelljes. Kjo mund të jetë për shkak të asaj që është vërtetuar nga hulumtimet e mëparshme se jeta e burrave përmirësohet kur martohen. Ata që janë të martuar kanë nivele më të ulta stresi dhe më pak smundje të lidhura me stresin.